shumë për 50.000. Po dojnë, qefet e ote. Zakonisht, nërë një mi franga, dy ditë me ardhë, nërë një mi franga, po e rjusë re. Njëri. Po ja vlejt? Po ja vlejt. Me ardhë me po familjen të afëmi. Për mi dhe të herë i marë sërës. E tregon pak e sa pare i shpënëzën afërsisht në Kosovë për dhe ne? Sa pare? Pak. Këtë vitë këmë marru shpinë, këmë ndërhajgju shumë, 5-6.000. Ku ishtë qënë ato pare, ma shumë, restorante, familjar? Restorante, në ditë, në pushime, jemi 7 antarë të familjes, të në bonë bashkë. Se e të mullë? Sa, atë bjenë me shpenzu shumë për dhe shkëto? Po që, po që është, e normali është e? Sa, afërse? Në në Kosovë, pa gjësë jush, që është, shefit të rënëme. Sa herë nga na vitit vini në Kosovë, Zoja? Na, që është i kena pushimet. 3 herë, 4 herë. 3 herë, 2 herë, masë ishte masë. Shkojnë edhe tjetër ka, po edhe masë. Shkojnë edhe, po këtë në është, e rjek ma shumë. Po e 2-3 herë të shumë. A për bjenë shumë, sa shpenzimi i keni këtë kërdëve dhe? Po shpenzimet janë, po ja vlerë në orë. Sa pare i ndani për pushimet në Kosovë? 5.000 euro, dikon. 5.000 euro. Po ja vlerë në orë këto. Jo në vetë. Ma shumë se gjdo vend, edhe mi argju so, për vendin të nuk janë kur shumë. 4 herë, 5 herë në vore, ka një herë veç, ka një herë. Sa ardhim Kosovë pa 5.000 euro, së më ndalimi. Cilë që është dush, që është të. Me investu, kemi investu për para, ta është vetëm qef. Ku që tjetër? S'kemi nevojmë me investu, në dërtim të riju, për ata vetëm qef, për përshim të vim, që është të. 4-5 herë? A ju bjenë me shpenzu shumë sa varë i ndani veç për përshime për Kosovë? Hajnë varet, morë nëse ka dosma, në ajsen, në vajtë festime, në varet. 5.000 e nalt? Ma nalt. Shumë, se jo pa, se më strash jam të ndërtu një shtëpijën, të ndërtuën, ku për pare shumë, ku për përsejtë. E kështu gjatë pushimeve? Gjatë pushimet, një është gjatë pushime vim, shpesh vim, se më zverës për shumë vim, kënë 6 javë. Të ngotë. Amo, më në vitës, o pak të 3 herë në vetë, kena familjen të të ka ju pa qare. E vejve sa të bjenë më shpenzu, kur ti merë familjen shkanin dhejti bashkë? Nuk e di. Për nesët, më onë, këtë vim të ma shpenzojnë pak ma me qef njëri, që nuk e mendonët shumë. Punojmë të në vitin për më orë këtu. Për me shpenzu, nuk mi me thonë të sakt, se është hera shtë hërë kështë, amo 2 herë dhe në 3 herë në vetë. Do me thonë edhe qmimet e Noel të atikitave nuk ju ndalin marë vendindje? Jo, më nuhë mësë më në ndalë, po nuk i di jenë të ardhë në që bëhet. Ani më kruat me kamerë, po më në bashkë me kamerë së këllirë, unë jam që 35 vite jetoj në Zvicër. E këta i kamën, do me thonë jam me shosë, këta i kamën djelë dë vlaut edhe vojzat e vlaut. E kanë qenë tri vlaut e kun pasit smut e para qëllim janë ndalën këtu me asishe. Pushimin e gjadhim normal në gusht. Kështu, ta është e kjo marë pak për punë, diqka kështu. Ka shpenzimet në gaja, po mjaftuen, po marë familje, mjaftuen, s'këqyrin. Pushimet ku janë, të kjetat janë katastrofë shtrajt, që mi hip dhe në 500 euro për pjetë, për person, shkume dhe të ardhëm, dhe tjera kohën në tjera në që s'ka pushim, është marë. Po qatë verës, kur vini, ta këni familjarë, që këni në deti, qëfar shumë arrinë shpenzimi ju i Kosovë? Të arrinë gati 5.000-6.000. Sa jeni të lidhur me vendindjen? 3-4 herë më pak. A ju bjen shumë me shpenzu si do mos gjatë verës? Po, qatë verës që është. Sa, përsisht? Po, vare tash e sezonës, po, se vjet një 50.000 për darsëm. A, keni arë me vot darsëm këto, ja, ma tu djallin? Dhejet. Shumë bre 50.000? Shumë bre 50.000. Po dojnë, qefet e të.